të ndëruar personalitetet nga nivellet më të larta dhe të shqyra të kleri katolik dhe nga gjitha viset dhe trojet ku një fjalla shqepe dhe ku bëron gurra e shqiptari. Jemi shumë të naqim që sot në këtë ras në 25 vjetorin e kalimit në anëqim të formulitarit tonë, Don Simon Filipi, dini se bashku me ne. Të ndëruar tjerë të pranishme, merita juaj kite me kanë shumë e mirë, po mu ishim dhe po tishte e mujtun që të përshëndesim me emën personalisht gjithë se cilin, sepse vetë ardhja juaj dëshmon një vullnet që këta figura të cilat janë jo shumë të shumëta në mesin tonë, kur mos t'i lamë dhe mos t'i bjenë në mjegullën e harresës. Gjithashtu të shiroj të përshëndes edhe pjestarës e familjes të Don Simon Filipaj. Të ndëruar motra dhe vlezër. I privilegjuar që kam rastin që si besimtar dhe banor i familjes së Shëngjirgjit, me rastin e përvjetorit të kalimit në amshim të Don Simon Filipaj, Monsignor dhe përlat nderit, të ju përshëndes të gjithve pranishmi dhe të munohet që me pak fjalë të shprehi kujtesin për Don Simonin, i sigur se ajo nuk mund të shprehet asë në tre, se më konë thamë me folë tre minuta, asë në trimi minuta, sepse kemi të bajnë me përvjetorin dhe kujtesin për një kolos të kombit dhe të fesë, për çka e ndjen vetin krenar e posaçërisht ne, të cilit e kemi pas famulitar dhe ullë rëfyës për shumë sfida të jetës të se cilit prej nesh. Të dashur pranishë, i vetëmi, si mas minimi tem, komunikim me Zotin nga ana besimtarve në mbarë botën, ashtë komunikimi me besim, me përkushtim, me respekt, me veprat e mira njerëzore, me bamirësi, me kujdes, la ta janë të kuptuashme dhe të çmueshme në gjitha gjuhë e botës. Por, shqiptimi i Biblës është krenaria dhe mburrja e mbarë shqiptarëve të trojeve tonë. Ndërsa, autori i saj, Don Simon Filipaj, nderi i kombit dhe i fesë. Ne nuk kemi forcë as kapacitet të marrim vetëm për vetë, se ai me këtë veper ka të i kalua suazat e këti venit e vogit, ku ka veprua në shërbim të semires dhe përkushtimin në profesionin se ka gjellur, por dhe të mbarë besimtarve dhe mbarë trevat shqiptare. Por pse dhe si e ka dritë shqiptari, si e ka tradit shqiptari, mos lëvdohemi pak na me këtë punë. Mos krenohemi me këtë gjigant të kombit dhe të fesë, që i përkasim, që për shumë kohë e kemi pasë në mesin të. Mos na mërëni për të malë këtë krenari. Aj na pakzoj, na krezmoj, na përërzoj, na vojoj, na ullzoj në të mira, por e le të vështira si personale ashtu në familjare, por e le këshiloj dhe forcoj në kohet e egra të regjimit të diktaturës moniste dhe kjetë gjithmonë me popull me besimtarë. Kohet e vështira thonë se lindin dhe rrisin njerës të mlej. Janë të paharrueshme veprimet e Don Simonit në kohrat kur populli i Kosovës vendosi të marrë në dorë dhe të filloj të qëroj e sapit me okupatorin shekullor sërbë dhe të kusurot me politiken sërbëmallë. Aso kohë, një numeri konsideruar studenteve ishim në Universitetin e Kosovës, e lënë së bashku me ta në Prishtinë, nga tjo familji. Dhe Don Simoni, për argëtim të rinis, blen një tavolin për ping-pong, dhe vendoset në qendrën e. Ko kje shkas dhe falë bashkëpunëtorëve të Udbës, mjerish ndërtalët e disa shqiptarëve, qaj të thire në selin e Udbës Fankeqe, dhe në një tubim në Darës, ku Don Simoni me mjeshtri, urtësi të lindur dhe kujdes të rastit, në mënerë humoristike dhe me sarkazem posaqem, si i ka pasije, u shpjegon qka ashtë ajo vegjel e çuditshme që po të bënë studentet e Prishtine si kinëse edhe këtu të filojnë e lakta aktivitete si mështëme. Ora e kaluar me Don Simonin mund të krasot ma ton nga kolegjet ma eminente botërore. Prifti popull, dhe oratori legendarë, dhe gojarë, zani dhe predikimet e tina, kontingluat të kënjërzimi si kur kumbonat e kishës. Fjallët e tina jonë kemë këshilense dhe urdhë dhe fyëse për besimtare. Kam pas rastin
që këta t'i përjetoj personalisht të gjitha. I ardhur nga spitali i Romës, pas operacionit, pata nevoj larsye, ta thras dhe ta kshiloj për vajzën time të posalindur që më dukte se po jep të shpirtin në të moment. Nuk dëshiroja që e të ndollin pa bekimin e domësimune, që ta ma pakzoj. Me duket se nuk kam pas kohë të uli telefonin kur Domë Simoni, posa i operuar, ka hyrë në shtëpi, ka kryer obligimin që janë e detyra, ma pakzoj dhe i la fejnë vajzës. Prej ati momenti, me ujtë e bekum në balë, me lutjet të rastit dhe fjallë të Zotit, vajzën që të sua dhe sot e kësaj ditë jeton dhe gëzon lumëturi dhe knatësi e jetës. Nuk i haroj kur fjallët e Domë Simonit që ma drejtua Luiz, ti e njëri shkollu me jurt, hitë që atën e prallëve, ka për vajzën e qojnë zbitat. Allah ashtu kanë dhe, të ndëruar të pranishëm. Në gjdo mjedis, ku Domë Simoni ka veprua si familitar, kalon mrapa njerëzi, respekt dhe kujtesat e njerëzishme për sjellet veprimit e tina. Predikimet nga arteri dhe kuvenin e nejet ose tejet e shumëta dhe Domë Simonit në gjdo mjedis që ka veprua e lësat e kësaj dit, kanë venin e posaqet në mëmurjen e se cilin person që ka pas nërin që të jetë i pranishë. Vetë ardhe ati nga mënësia ku shërbente si familitar në priftën të grudes, i përngjallë skenave të mëshkruume si në librin e Biblis, ku bilale gjithë inspirimin që mëshqitimin e sajtë të mbetit i përjeqë. Falë kohrave të ateshme dhe infrastrukturës mjerusë rrugore, Domë Simoni vjen në grëtë Bukmires, dhe prej aty me lunder kalon licenin në shasit, sigurisht me ide larpamse se ashtu kalua për brin një thesari të paçmoshën të kulturës shqiptare katolike, e cila bela dhe për aty a kanë inspirim që mas përthimit të Biblis të merret edhe me ta. Dhe vendoset në fshatin Shëngjizhit si familitar ku dhe qëndron deri në lërgimin dhe apë jojet, por mbetit i gjallë në menen e gjdo njarit që ka pas privilegj që të njohë dhe të realizoj një mas kshilat e tina jetësore. I përjekshen kjoft kujtimi për Domë Simonin. Falë.